Djali është Luan. Por është dita e parë e Luanit, edhe në momentin që unë do të lindja cesarian, çunë ti takon të dilte me horoskop virgjëreshë. Në sens humori, i më shoshta baba s'ka lënë që pa bërë, sa djali të dali virgjëreshë. Kjo isha edhe ndryshua datën, vetëm që dilte Luan dhe të shkutonit nga virgjëresha. O, zoti madh. Ç'është humori, e kishte babi këtë vendim. Po, ide e babit. Po, ç'keve babi, ç'keve virgjëresha.